kam fol për vrasjet e gruave dhunën, e gruave... Kështu që menoj që që të qëndron të vrasja dhe të dhuna. Menoj që që të qëndron. Kështë me pas diçka me atron, definitivisht. Atë ka ndodh me qesh me zërë në emision, me ndonjë Bartolit. Po si jo, po si jo. Këto s'mi me rajtë, se po më ka ndodhë nëjëherë që kom qesh me zërë. Ama fatë mirë, si shtu njëm edhe aktore. Edhe pse shumë njerë dhe shpesh e dalojnë, ma kanë shkrujt, ma kanë thonë që qysh kesh me zërë. Ama nuk kesh i gjithë, abden me zërë. Te për rolë më ka ndodhë me kesh me zërë, se normali është. Janë edhe disa njerë se nuk din me i tregu, Bartolita. Po, ama, është te për ndjesi e keshë. Ti me u mundu që ta është, me ardhë për mu dherë të onë, edhe me u mundu me më tregu diqka, edhe unë me ta bu bajat, a vëden. Situatës i kleqme, definitivisht. Po së mundë dhe me kretë njerëzit me i bu të mirë në tregimin e Bartolitave. A ka ndaj mysafirë që nuk duhe ftoje kur në emision, edhe a ka ndaj mysafirë që duhe ta kishën gjdo emision? Dhe me nga eksperienca e mirë që ke posë. Konë se kësha ftu kur në emision, janë shumë rallë ndodhë që hi me ledzu komente ose shohë komente kështu, po janë disa faqe nështë ta moj me thonë, të cilat qaqë shumë janë të më lefosu në ata njerëz mrapa, adminat mrapa këtën e faqeve, të cilët përdorin gjuhën ma vulgare, ma të vrajsht, ma jo njerëzore, kisha me thonë, për me përshkru situatat të njerëzve, ose për me tregu diçka për një person të caktum, ose me nëzjerë prej kontekstit që te përshpesh ndodhë, me nëzjerë prej kontekstit diçka prej emisioneve, ose prej njerëzve kështu që, adin ata që i përqeshin kështu shumë keqë njerëzit, që nuk e din që mundën mi undiku nështa këta njerëz më shku dikush që ka problem ose menaj me vetëbesimin ose ku i dion ka karakter ma të dobet, mundën me i qu drejt vetëvrasjeve. Kështu që qëta njerëz, jo që si kësha ftu në mision, po këta... Se një që e kësha bo. Ata që i kishë eftu në bëzë të eksperiencës që kanë qenë shumë të përshtatëshëm për bashkëbisedemën edhe për Bartolita edhe për lojat edhe... Kur gjënë do shta? Kuptimin e profesioneve, se nga njëherë që disin. Qa më mundën me qenë prej fushës politikës, po që janë shumë të kanë shumë edhe në loja edhe... Në fakt mu energjia e njerëzve, që aty mu në shme e dalu, adhe njën disa energji, sot për shambull që gjirova emisionin, sot i kom pas disa mësafir prej Ulqinit, që më kanë shkri edhe më kanë knaqë, që si loj energjia, do më thonë që si loj mësafir, po, kësha pas qef mi pas shumë shpesh. Kush nuk ka qef? Po. Kujt i thua më falë sot? Sot? Kujt sot mi thua më falë më re? Jo, do më zëshmejsh për sot, për gjatë, po kështot në përgjithsi. Edhe njëherë tjetër, e kom, jo, besa, më falë si pas në thonë kërkër kujt, po falem dere dhe pas në thonë ti kujt, më falë. Pa thuaj nuk e di, nërë ta kretat në njerëzve që pa dashje nëjherë ju shkaktoj diçka që ju dham, ose diçka që, ku e dion, qa do që ju shkaktoj të pakantëshme, ose ndo një dhimt, ju kërkoj falje kreqët e në. A e falë të ratin? Ta është që po lidzoj shumë, kështu, adë një agonizmë buë intelektuale dhe amë akademike. E falë për vetën, jo për tjetërin, për shambur. E falë për që unë me qenë rahat, edhe... A tjetëri ma ne i vazhdojnë, ama kjo nuk do me thonë që unë do të vazhdojnë me qenë me to. Okej, shumë përgjigje, po se pas nga të zhjurë në e herë, fali për vetën një për tjetëri. Bilim falë, se ka qenë, tash më kujtu edhe dikush të di një prej aktorve e ka thonë, ose nështë të pak, anë i sanë, si jam shumë sigurët, ka thonë që nëse unë të fali, zdo me thonë që ti nuk mund është me folë ose me usila në e thjesht, ti vazhdo mos me hungër në pjatën teme, në tavullinën teme, abdin ti. Vazhdo, unë kom e të falë, në regullë është, ama vishë mos ha me mumo. Okej, hynore në fakt, ju më ka të tonë që me i falë njerëzit është dhe përme mirë. A je pro puthjeve në publik?
Unë jam pro dashnis, katë do që të silën njerëzit. Nuk ka ma mirë. Nuk ka ma mirë. Pse duhet me më shef, për shambull, kur të vjen me përqafu ose me puth një njeri, cili do qoftë aji, se me shtypa ta, dashnia ose ani ma i mirë. Na përshojmë dhune vrasje, jashtë, e pse me më shef puthjen. A vëdin? Shumë e vërtit. Hera e parë që e ki provu alkoholin, që ke? Atë kujtohet. Ja, ta të shpis tash qa. Ndraja në shpis. Jo, në është ta kom provu në shpik, shtu, në këto festa të shpis. Adin për vitin e rije, që shtu, që pin këta pak matritën, që janë, edhe tani ti... Veç me provu pak. Adin edhe dvjen me vjellë se së është e mirë heq. E të është e mirë alkoholin. Ose provani. Shmenduria ma e madhe që konsideron që ke bunë në të njëzeta. Një zetat, që me ndu një? Se ti, një zetat. Pak parat një zetave, kombo. Mirë, pak parat një zetave. Jo, nuk menoj që kombo ndo një që me ndu një. Unë shumë këm qenë që ke mirë, këto. Abden, prente mi kanë mujtë me umburë me mu, që farë që këtë mire kena nas, kasi që ka jonë, abden, notat të mira, si jelën shambullore, kësësane. Po, në përgjithsi nuk bëj që me ndunina, kështu të së një vetën që bëjt diçka që nuk është me qenë okej. Nëse për 24 orë, në gjithë qka do t'ishte legale, qka do t'bëje? Legale. Unë qa kësha me bu, apo nëse kështë qenë në pushtetin tam, në dorën tamë? Qka do t'bëje nëse që ato gjana cilat sot në shtetin tonë, jënë ilegale, cilën për i tyne dhe kështë e bu si veprim? A unë me vepru?